në quna Ismet Veseni, djali i madh, ndryshe jem 7 femi krejt, 2 motra edhe 5 vllazni. Kadrio është vllau më i vogël. Kadri Veselin e ko marrë prefërsisht vitin 1974-75, fort mirë e majnë men, nga se ishte generata e parë që une isha në Mitrovic. Më kujtohet fare mirë, nga se ishte një tip i zgjut, një fmi i zgjut, dhe fare bukur e kujtoj personalitetin e tine. Ka qenë nxënës i mirë. Në shumë me lëpi shokëve, si se ka një u kadrin, edhe tjertë, u thujnë si i përgjon shumë kadriot. Po unë i thomë, a i kadriot më përgjon mu, se unë jam lau maj masë se kadriot. Unë zotin Kadri Veseli e njërë që nga viti 1994 në Tiranë. Në atë kohë në kam qenë në specializim në Tiranë, nga kirurgjia përgjeshme. Unë kam takut, thash për herë të parë në vitin 83, në shpi ti. Për herë të parë janë njërës me familjen e ti, me babën, nënën, familje shëqyshme. Pej 93-ta, deri në 2000-ën, ju një soko, Kadrio. U koj popli ka mojt. Ka qenë një njërë ndërthëmelusit e ushtrishtë e mëtarët Kosovës. Me 9 prill të vitit 99, ne ishëm strehum në fshatin Bajis të Drenasit, dhe aty e kishëm një numër të madhë plagosërve të ranë. Onë ka qenë bitë të dhejt plagosër. Dhe për shkak të granatime të forcave serbe, ne ishëm të detyruar, do të thonë me evakuut plagosit. Normalisht që na nuk s'kishëm rrugë tjetër, vetëm për me fut në monin Kosmaq. Mirë po, ne aty ishëm të rrethuar nga të gjitha anët. Do të thonë, edhe nga Ollati, edhe nga Tërdesi, do të thonë, në gjitha anët. Shansë teorike, do të thonë, me shpëtu nuk ishë. Tunejt aty, po vjenë Kadri Veseli dhe po më thotë. Dhe doktor, sot situatën për din që shështë, jemi dhe ma të rëthumë, shansë teorike ne me shpetu për i këturit nuk ka, edhe nuk është nështë në problemi jonë. Ne të shnojë, po që kam ju ba të plagusërve. Kështu që, une jam duke munduar me ba një koordinim me NATO-në që të pasojnë dhe ma bombardimet e NATO-së. Dhe për një orë, dhe ma thonë, është plagu për e atyjtë. Dhe në dikun për një orën, ma nuk e kumë po Kadri Veselin. Ne vazhdojshme me trajtimin e plagosërve, nuk ka kalu, dhe më thonë, ta më ndoshta një orë, dhe po mduket se po e shëf. Më thonë, një djali ri, me uniform, edhe a e dike që më kanë herë, edhe së kanë i cigarat, përshak citatës. Edhe po më thonë, doktor, thot, ndeze nga një cigare, që t'ja timin edhe ngoja krisën. Me të drejtë nuk kanë kaluas 15 minuta, kanë pasu bombardimet e NATO-s, kanë bombardu në Norlat, në Tërdes dhe në Likos, edhe kështu neve në vahap rruga për me evakuut plagosrit. Po të mos ishte Kadri Veseli në atë moment. Aty jo vetëm ne që ishëm personeli edhe një numëri madhi plagosrit dhe ranë, mirë po i gjithë mali aty ka qenë me civil. Kështu që a i ka qenë moment vendimtar, edhe për civilët, edhe për ushtarët, edhe për gjithë. Me Kadrion jam njërë në shtator të vitit 2000. Në fakt, takimi par ka qenë një rastësishëm në një nga restorantet e kryqytetit, por e mbaj mend me detaje si u zhdukur në atë kohë. Veshin që ka pasur edhe qëndrimin. Kadrion është baba i mrekullueshëm. Për vetë faktin që ai nuk u aprish, po thuaj se kur, fëmijëve, i pastron, i ushqen, tregon ngrohtësi, merret me detyrat e tyre, e shikojnë ndonjë film vizatimor bashk, ose në momentin që ai ka mundësi ose hapësirë, mu liru pak nga puna, ja kushton familjes. Gjithmonë ka qenë bamirës, gjithmonë ka qenë i respektushëm, gjithmonë ka qenë i afërt, edhe po e Kadri kishte mbetë prapë. Kadri Veselin e thashtë se një pej vitet 92, jemi takuar në Tiranë, pikrisht në atë kohë ne ishëm zbashku me komandantin legendar, Radim Jashari,
Las Kotran dhe do shok tjerë cëtë kishëm dalë në Shqipëri me qëllim tërmatosis dhe këthimit mrapa në Kosovë. U konë këtë gjë fështirë, si vlaj ti, përshamë, në vindit tash qysh për shkanë, qysh për kalë kufinin, nuk u konë e letë puna që e gabo. Po një jem kënë në orë në drejtë në dozë e gabo një punë shumë bonë punë të malë, sot jem shlirumë. Jam nis edhe jam shku në Mitrovicë edhe u kam dhonë lajmin që Kadriu është familjen time. Jena shku në Malishevë. Malisheva, Gajraku është pe Malisheve 4 km, 5 nuk po më e di sa këtë është, atë jena shku në Nakshom, jena shku edhe vlavë ardhe. Kemi prit në Malisheve së përthes kështë telefonë, dhe deri ku kanë arritë, dhe di që e në ordë, familja e Kadriut e në ordë, në ertë kohër aty, dhe unë dhe di që ka pos një emocion të rështë akam shumë. Ka dollë baba i Fazliu, për porë aty, dhe në ka thonë, kur kështë shku në nëna, tha, a keni dëshirë, tha me nej, me djallin e ju, tha me djallin atë qikë, një dhomë. Apo të ju, kemë thonë, nuk ka nevoj dhe më njëtë zboshku. 3 apo 4 vite nuk e kishte po asë një antorë familjes. E moj menë që i ka thonë unë në svetë, s'ko ke plak heqë. Në atë ditë, bashkë po ati ka posë, ka linë të mdo këtë një fmi. Kishë pa linë, apo të tash ku i shive dhe këty në atë, a ka posë dverë. Tash për mësë më ditë, ku shoshtë, apo tanë, si është Kadriu këtë, ju ka thonë kanorë dëshukë të Fazliut, kanorë për një po djallin si e kohë këtë. Kujtaj Kadriu Veselin pjesën ma njërzore që është ullë mes motrës edhe nonës vetë si një fmi. Mu ka dukë për hertë parë dhe njërzë gjati. Pa arru shumë majta kemë drejt në onë, si thete qëshu e pëceko dhe vlau qësh në kanë prit. Nësë më i arraj ajo ko që tash me 20 vita sa po bon, veç a ditës më i arraj kohë. E ditës që pastaj të nesën në nxerës a i ka iku dhe ma nuk i kanë por. Ka qenë i gachëm që ta sakrifikon edhe vetë vejtën, do të thonë normal të e kontributin e vetë për lirinë shuarës të pekëzojmë. Edhe ma tepër më ka i në qefë, nga se të jesh pjesëmarrës për qlirimin e Kosovës do të të shumë. Vizionar, besnik, edhe i pashë. Ka qenë një njëri shumë i vendosën, një njëri i cili e ka dosh poplin e vetë, një njëri i cili ka punu me përkushtim për qlirimin e poplit vetë, dhe një patriot shumë i madhë. Një ditë, e pyet ta vajzën, i thash, çka punon babi, tha, punon për Kosovën.